dua të kaloj tek një tjetër kolegë, është Pleurat Saliu, për një tjetër këndvështrim, mbase duke marrë parasysh se Kosovë Gjoci bërë një përmbledhje të gjithë ngjarjes. Po, në qoftë se s'ka diçka të re për të shtuar kolegu im Pleurat Saliu, edhe pak a shumë për reagimet që ka pasur aty, klasa politike etj etj. Duke marrë parasysh edhe luftën politike që ndonjëherë bën që palët të mos jenë të unifikuara kur flitet për një sulm që dëmton të gjithë Kosovën vetëm për shkaqe politike. Si e ke parë, çfarë ka ndodhur? Më dëgjon Pleurati mua? Po, tani po, okay. Se deri tani nuk po. Dëgjoj shumë mirë. Nëse kam po, nëse kam mundësi edhe një herë pyetjen. Pleurat, pak a shumë Kosovi më bëri një përmbledhje të gjithë detajeve, si për ngjarjen, si për arrestimet, për çfarë dyshohet të jenë arrestuar ata 8 persona, kush është kush dhe çfarë ka bërë, dhe pak a shumë për gjendjen edhe për masat që janë marrë. Sigurisht nëse ti ke diçka të re për të shtuar në këtë drejtim, do doja shumë të na e plotësoje gjithë panoramën, po edhe pak për reagimet politike që ka pasur në Kosovë sot. Mund të shtoj vetëm për këtë nëse nuk e ka thënë Kosova, kolegu ynë, është që janë vendosur të pikat në pjesët ku rrjedhë ujë dhe vjen në Vushtëri dhe Obiliq, e që janë vendosur pjestarë të FSK-s pas vendimit, po ashtu edhe gjendja që është momentale. Ne tani jemi duke shkuar në drejtim të Veriut, edhe do të shohim atje se çka do të ndodhë, po të rejat më që janë në të fundit deri tani, besoj që ka thënë Kosova, ndërsa reagimet politike ka pas të ndryshme edhe nga opozita, të cilët si ka reaguar opozita? Kanë qenë më të bashkuar. Ka qenë më të bashkuar. Kanë qenë në mbështetje të institucioneve shtetërore, do të thotë për të marrë vendime dhe për të arritur që me hetimet e tyre të gjenë pra shkaktarët e këtyre, dhe si që dhjetë ajo që është thënë që është njërë nga miqë kryesora për kraj djallë i kryet terroristit Radoj Qiq, i cili në asnjë moment nuk është të arsyshme apo nuk dëshiron të largohet nga ajo që është bëtuar shumë herët nga kodra e Mitrovicës, ku ka thënë që tani është koha që të veprojmë dhe të arrim synimet tona, të cilat janë shkputja asaj. Pra, duke ndërlidhur po ashtu, mund them se paraprakisht ka qenë e koordinuar sulmi në stacionin policor, ka qenë tek kuvendi i Mitrovicës Veriore dhe në pika tjera, pra e në gjithsej 8 pika që janë sulmuar që gati 3 dit dhe është një organizim me qëjtë ashtu perfekt dhe kjo ky perfekcion vjen vetëm nga militarët, pra ushtarët të cilët përgatiten me vitet e tona se si duhet të arrijet objektivat e tyre, pasi që me këto të djeshit grupet terroriste, pra të mbështetura kryesisht nga shteti fqin, kanë arritur që t'i kenë objektivat dhe të shkaktojnë një panik mjaftë e madhe tek qytetarët dhe të në përgjësi tek banorët e Republikës së Kosovës, të cilët që nga pas lufta e kanë adhuruar që Serbia asnjëherë nuk fledhe, gjithmonë do të tentoj që spaku të shkëput diçka nga Kosova në rast se nuk arrin ta rikthej çizmën në teritorin e Kosovës. E kuptoj, shumë mirë, mbase pak më vonë, kur të kesh mbritur në veri të Kosovës, ne do të jemi në transmetim edhe mund të kemi mundësi të shohim diçka të re nga situata aty. Presim ndërkohë të lidhemi edhe me kryetarin e komunës, Zubin Potokut, sa po regjia të më konfirmoj që është gati, mbase pak më vonë edhe me Faruk Majukën, kryeshefin ekzekutiv të ndërmarjes hidroekonomike Iber Lepenc, për të kuptuar realisht detajet e dëmë meve që mund të jenë shkaktuar aty. Pleurat, nëse s'ke diçka tjetër për të mështuar, takohemi pak më vonë, nëse ti do ta kesh të mundur, edhe do kesh pak më shumë informacione mbase, edhe do kesh mbritur në veri të Kosovës për aty ku
ku je nisur? Tani jemi në jug, sa po kemi në jug të Mitrovicës dhe po shkojmë drejtim Dveriut, pra të Zubin Potokut. Edhe shtu nga pomja duke që situata është të qetë, por edhe paniku ka nisë të bije, pasi që me sanimin e dëmit, po besoj që tash do të rikthehet, sepse ka edhe pare lajmërim nga Iberlepensi që mund të rikthehen kyçet e ujit tek bizneset dhe tek ekonomitë familjare. Pra mund të rikthehet uji dhe po ashtu edhe Shqipëria që ka garantuar apo ka ofruar energji elektrike, besoj që tani më rreziku është më i vogël pas shkaktimit të dëmit. E kuptoj, edhe situata mund të menaxhohet më thjesht. Megjithatë, sa po ti jesh pak më i qetë për të folur mbase edhe jo në lëvizje, edhe të kemi mundësi ta kemi komunikimin pak më komod.